Një çantë për piknik, një shport për shishën e verës, apo një abazhur i punuar në mënyrë artizanale, është gjithnjë një dhuratë e bukur për veten apo për të tjerët. Argjendar që zbukurojnë vetë bijun, apo artizan që qëndisin edhe plisat, janë bërë bashkë në një panajir pranë Kalasë Tiranës. Unë mundona të punoj me kombinimin e argjendit, me gurë të qmuara, punoj edhe me qelik, edhe gjajshëm të qka me këte, se dikush edhe prej gjendjes ekonomike nuk mund të blej argjendin, atëherë e blej qelikon që është pak ma lirë, ka modelin të një, veç është improvizim. Për ndryshë është një zanat i Prizren, një zanat i vjetër që ende me fisnikrim bëhet në Prizren. Dojnë diçka midis të resë që ka ardhë edhe tradisë që ka kënë, me bëjnë një kombinim. Kjo arrihet në përmjet nesh që punojmë edhe aty në që kërkojnë. Kur më rrihet kjo është gjitha bukur, në marim mundin tonë edhe marim objektin që kënë kërku. Punimet janë të bërë nga mama, dhe në bashkëpunim me fëmijët me autizëm. Duke kryer mundësinë e terapisë punës në lidhje me fëmijët. Çfarë kemi sot në stendin tuaj? Atëherë, sot në stendin ton kemi sapunët e bëra me vajin e ullirit tonin, qëndisjet, papuçet, rruazat që i shkojnë fëmijët, dhe kornizat që janë të personalizuar dhe bëhen në porosi në varësit personave. Ka lindur si nevoj edhe për të angazhuar fëmijët? Lindi si nevoj për të angazhuar fëmijët, lindi si nevoj për të fuqizuar figurën e gruas, lindi si nevoj për të dhënë shëmbullin e mirë të fëmijët e tjerë, duke i treguar që me punë arrijet çdo gjë, jo fakti e të pasurit një problem në shtëpi do të thotë që duhet të trokasim të dyert e të tjerëve. Dhe lindi si domosdoshmëri dhe ndarje kohës së bashku për t'ja kaluar bukur. Ky panajër do të qëndrojë i hapur deri mbrëmjen e seancës.